Elisa Dashur, kur gjyshi im ka zbritur nga Qeparoi në Tiranë, ka zbritur me kostum dhe me kollarën qaf, jo me cfurk në dorë, për t'ja vënë fyt atyre qytetarëve të Tiranës. Kur gjyshi im tjetër nga ana e mamas, Tiranës Dem Babadem, artist, ka punuar tek ai teatër, ata që sot bëjnë sikur e mbrojnë teatrin, ishin tjetër vend, s'po e teproj sot me gjuhën. Ai teatër Elis kishte vlera historike muzeale. Me që më përmende teatrin, për gjithë shqiptarët, këtu kam një artikull nga Daily News. Arkitekti i famshëm Bjarke Ingels, danezi, preferuar i këtyre tallashaxhive, thotë në 2015-ën, në qoftë se do të kishte qenë për mua, kullat binjake që u shëmbën në 11 shtator, do t'i ringria për sëri ashtu si që ishin, sepse ishin shpirti historik i identifikimit të Manhattanit. Ta di Bjarke Ingels, derziu, se ku e keni futur, do merimi edhe me Bjarken, mos kini meraki, kemi lidhjet. Ta di Bjarke Ingels, në qa grope e keni futur, me zulume tuaja. Le dali, le thot që është projekti im, ajo pa qavure. Elisa, teatri mund të ruaj, si muze, dhe të nërtoni me dhe teatrin e ri tek bulevardi i ri. Dhe me që më përmënde Shakespeare-in, Shakespeare-i ka thënë gjithashtu në anglisht, this violent delights have violent ends. Këto kënaqësi të dhunshme ka një fund të dhunshëm. Mos e arroni këtë, sidomos ti ta ulandë. Zoti Gjuzi.